Jemi rikthyer përsëri në studio, ndoqëm edhe fleshin informativ të orës 9:05. Uroj që t'jeni informuar saktë dhe qartë 5 minuta më herët. Ju paralajmërova më herët se nuk do t'jem vetëm, do t'kem të ftuarin e radhës, ku zakonisht pas fleshit informativ, ne shtjellojmë bisedat ndryshme me profilet ndryshme këtu në emisionin tonë, emisionin 8:05 në televizionin Shenja. E vë Angele që qëndroni me ne dhe të informoheni rreth asaj se çka ne do të bisedojmë sot. Hej, pikërisht kemi Metin Muharemin nga Qendra për Edukim dhe Zhvillim. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, mirëserdhe në televizionin Shenja në emisionin 8:05. Përshëndetje, urime për emisionin si dhe për një vjetorin e televizionit Shenja. Sukses. Faleminderit shumë. Urojmë që të bëjmë edhe shumë vite tjera për qenë në shërbim të popullit, në shërbim të së vërtetës. Sot do të flasim mbi qendrën tuaj. Na tregoni fillimisht rreth asaj se kur u formua kjo qendër dhe çka përmban kjo qendër në përgjithësi. Pra, Qendra për Edukim dhe Zhvillim, apo me shkurtesën CET, është e themeluar në vitin 2006, pra së shpejti pra në dhjetor, me 20 vjetor shënon edhe 10 vjetorin e themelimit të saj. Pra, kemi planifiku disa aktivitete për të shënuar këtë 10 vjeçar. Pra, organizata është e themeluar si çdo organizatë jo qeveritare. Në fillim mund të themi në një rajon shumë të vogël, pra me një hapësirë të vogël në një rajon rural. Mirë po, mund të themi për këto gati 10 vite, arritëm të njihemi jo vetëm në rajonin e Pologut, pra Maqedonisë Veri Perëndimore, po edhe në shtet, pra në nivel kombëtar. Mirë po, mund të krenohemi pasi me projektet tona veprojmë, mund të themi, në Ballkan, kemi aktivitete në Zvicër, si dhe në shtetet e bashkimit evropian në Gjermani, pra përmes këmbimeve të ndryshme për student, për tri, pra kemi mundësi të promovojmë vlerat tona, të cilat i kemi, mund të themi, të targetuar, pra shënuar prej vitit 2009, pra organizata ka edhe një plan strategjik, për mes të cilës mundohet të veproj, pra jo vetëm në një hapësirë, por vlerat e saj të shpërndajnë në të shtetin, por dhe në mas më të gjerë. Do të qendra juaj është, do të nuk është e fokusuar vetëm në Maqedoni, por ajo është të zgjeruar dhe në përvendet tjera, ku urojmë dhe shpresojmë që do të zgjerojnë edhe më tej, me qenë se me të vërtet të rinjt në përgjithësi kanë nevoj për organizatat të tila, ku do të marin do të arsim jo formal në përgjithësi. Të flasim në pika shkurta rreth asaj se çfarë aktivitete keni bërë deri më sot në këtë qendër? Pra, ajo që dallohemi, mund të themi, nga shumë organizata të tjera, të cilat shpesh edhe nuk arrin edhe të realizojnë qëllimet e tyre, ne jemi, mund të themi, të organizatë e vetme e cila është e profilizuar, pra të gjithë antarët, pra të gjithë ata të cilët janë të kyçur, kanë idenë dhe dinë se për çfarë kjo organizatë vepron. E para është pra edukimi, ashtu si që është edhe emri organizatës, mirë po jo ai edukimi të cilën kemi mundësi të shofim në përshkollat, pra edukimin autoritativ, pra këtu organ të rinjt, apo studentët, apo të gjithë ata të cilët duan të ndryshojnë diçka në shoqëritë e tyre, kanë mundësi të japin mendimet e tyre në mënyrë të barabar, pra ku se cili mëson për se cilit. Pjesa e dytë është pjesa e kulturës, pra mundohemi pasi jemi të vetëdijshëm përveç në për rajonet urbane ku ka, mendoj, hapësira për kulturë, në për rajonet rurale mungon kjo nevoj. Mundohemi që kulturën të afrojmë sa më shumë të rinjve, njerëzve, pra përmes ekspozitave, evenimenteve të ndryshme, është një ngjarje për cilën ne mund të themi edhe krenohemi si vetë 7 vite radhazi manifestimin Dita e Fasulës si organizate shënojmë, si dhe ekspozitat të ndryshme. Pjesa e tretë është ajo e ekologjisë, pra po ashtu si nevoj është në Maqedoni, në shtetë kemi, mendoj, hapsira të papërdorura, kemi hapsira të pambrojtura dhe kudo mund shohim se ndërgjegja e të rinjve si dhe të qytetarve të ndryshme është në nivel të ullët. Pra mundohemi me projekte të ndryshme të ndikojmë të kjo, mendoj, të kjo sferë, të kjo grup njerëzish. Si dhe pjesa e fundit, pra mundohemi që të punojmë institucionet e ndryshme, të fillojmë të ndikojmë në ndërgjegjen e tyre, që edhe ato të bëhen të vetëdijshëm, që të punojnë me të rinjt. Pra kemi arrit me komunën e Tearcës dhe Tetovës të krijojmë strategji për ndryshimet klimatike, strategji për zhvillim të rinjve, pra
këto dy projekte, njëra ishte mbështetur nga UNDP, pra Kombet e Bashkuara, si dhe kjo e ndryshimeve klimatike nga USAID e Maqedonisë. Pa më një farë mënyre kemi grup shenjues të rritë, mirë po për arritjen e këtyre qëllimeve punojmë me qytetarë, me arsimtarë, aktivistë dhe bartës të institucioneve të ndryshme. Pikërisht këtu duat ndalen, do të thotë keni arritur që të formoni një numër ose të nxjerrni në përfundim një numër se sa anëtar numëron çdo qendra juaj dhe cilat janë ato moshat cilat janë pjesë e vazhdueshme e aktiviteteve të juaja? Pra, organizata kryesisht udhëhiqet nga dikun rreth 10 të angazhuar, mund të themi, në mënyrë formale, mirë po për realizimin e aktiviteteve të ndryshme, kyçen mbi 30, mendoj aktivistë vullnetarë, lokal, mirë po edhe të huaj. Pra, e pamundshme diçka të bëhet nëse nuk shfrytëzojnë të gjitha resurset. Si kriterium për kyçen në organizatë, shpesh kemi të rinjtë të cilët kalojnë trajnime të ndryshme, pra çdo vit organizata në periudhën mars-prill ka thirrje të hapur për të gjithë të cilët duan të fillojnë të punojnë me veten së pari, pra në zhvillimin e tyre personal, pra në tema si komunikim, udhëheqje. E mandaj këto janë kapacitetet të cilat organizata i shfrytëzon dhe mandaj u jep mundësi ata të udhëheqin dhe të japin kontributin e tyre në shoqëri. Sa janë të interesuar do të rinjt me që pjesën më të madhe e përbajnë të rinjt do të në organizatën tuaj ose atë shumicën? Sa janë të interesuar të rinjt do të shkollave të mesme, të fakultetit, që të meren edhe marësimin jo formal përveç atyre obligimeve shkollore të cilat i kanë qdo ditë? Mendoj se të rinjt janë shumë të interesuar të kyçen, pasi mendoj mund të shofim se përveç aktiviteteve mësimore, ata nuk kanë hapsirë të shprehin kreativitetin e tyre. Nëse bëjmë një farë krahasimi në për rajonet rurale dhe urbane, nevoja për aktivitetet të këtila në për rajonet rurale është ende shumë më e madhe, pasi përveç shkollës, në për institucionet e ndryshme, ata nuk kanë mundësi të shprehin. Prandaj, mendojmë se të rritë kjo nevoje të rive rritet dhe të rritë shpesh në gjehen shumë krenar, mund të përmendi këtu një rast, pra mendoj organizata bashkëpunon edhe me fondacionin Pestalloci në Zvicër, ku 20 fëmijë nga rajonit i Tetovës, bashkë me 20 nga Kumanova dhe Kavadari, ishin për dy javë në këmbim, patën mundësi të mësojnë për drejtat e fëmijëve, për udhëheqje, për mos diskriminim, dhe arritën që një javë të tërë, pra në tetor, të realizojnë promovimin e javën për promovim të drejtave të fëmijëve. Pra kishe 5 ditë aktivitete, ku gjithë aktivitetet ishin të udhëhequra nga të rinjtë. Pra vetëm ne ishim si mbikëqyrës, pra fëmijët patën mundësi të realizojnë aktivitete sportive, patën mundësi të vizitojnë fëmijët me nevoje të veçanta, patën mundësi të mbledhin donacion për fëmijët me nevoje të veçanta dhe të promovojnë drejtat e fëmijëve në komunën e Tetovës. Sigurisht që ne kemi mbledhur disa nga fotografitë të aktivistëve të organizatës së juaj gjatë aktiviteteve të cilat i kanë bërë. Lusë Regjin që të i paraqes në ekranet televizive për të ndjekur nga afër rreth punës që ata e bëjnë. Kjo është një fotografi. Pra kjo është nga dita e fundit atë që e përmenda, pra është nga java e fëmijëve. Pra pikërisht është në shkollën e mesme Gjoce Stoiçevski në Tetovë. Pra dita e fundit ishte turne në volejbol, ku ajo që dallohej ishte se pra i gjithë organizimi u bën nga të rinj, nga shkollat e mesme, edhe ekipet ishin të përzira pra në bazë të gjinisë, pra jo vetëm meshkuj me meshkuj, po ekipet ishin të përzira pra meshkuj dhe femra luajshin kundër meshkuj me femra, pra me këtë promovojmë barazinë gjinore si dhe të nacionaliteteve të ndryshme, pasi si organizatë shpesh edhe promovojmë këtë vlerë, e cila është e përbashkët për nesë, pasi mendoj si një komunitet nuk mund të veprem asnjëherë. Sigurisht, kemi edhe një fotografi tjetër, për shihemi. Pra, kjo është nga dyta e dytë, pra fëmijët patën përveç se promovonin përmes fletushkave javën e fëmijëve, ata pikturuan me temë unë dhe drejtat e mia në qendër të mendoj të Tetovës, ku mandej këto vizatime në ditën e tretë të mërkurën, pra mendoj se me 6 apo 7 tetor, u shitën me këto mjetet të cilët u mblodhën, mund të themi simbolikisht, në ditën
gjatë vizitës së fëmijëve me nevojë të veçanta në qendrën e Tetov, ju dha një mënyrë simbolike një mbështetje. Sigurisht, vazhdojmë tutje. Pra kjo është pikërisht nga qendra, mendoj nga vizita dit në qendrën me për fëmijë me nevojë të veçanta. Pa tjetër të cekim se mbështetja e institucioneve tek kjo qendër mungon dhe shpresoj që ata të cilët dëgjojnë apo udhëheqet si të institucioneve si edhe bartësit, mendoj njerëzit të cilët mund të bëjnë diçka të mirë për këta fëmijë, duhet të punojnë më shumë, pasi ajo që e dalloi, ajo që ne ishim atje ishte edhe një farë mënyrë socializim pra me këta fëmijë. Sigurisht. Tu është një fotografi tjetër? Tu është një fotografi nga një forum i cili u mbajt në Universitetin e Shtullit në Tetov. Pra si organizat përmenda se punojmë në rafshin e ekologjisë. Pra ideja është që të mendoj bëjnë aktivitete kundër ndotjes. Mendoj e dim se Tetov është një qytetet më të ndotura në botë. Edhe u mbajt një forum me një forkonference ku shumë aktivistë patën mundësi të shprehin mendimet e tyre, mirë po jashtë konferencës u bë edhe një farë mendoj panairi vizatimeve po ashtu me temë nga ekologjia, si dhe ushqimeve të cilat janë, mund të themi, bio ushqime, me këtë promovojmë ushqim të shëndetshëm për të rinjtë. Sigurisht, zotri Metin, për të arritur gjitha këto aktivitetet në timbuloni, si organizatë, në kupton që duhet të keni mjete financiare. Sa në të vërtet ju keni mjete financiare për të realizuar projektet e shumëta të cilat duhet të jenë pjesë e programeve të përdiqme të juaja si qendër? Pra, ajo që mund të themi se është përparësi e jonas, pasi shumica e antarve të cilat janë të kyçur në organizatë, si shkathësi e kanë të shkruarit, pra të aplikuarit në për projekti, në për fondacionet të ndryshme, mund themi të pikrish të jashme, pra donacionet të ndryshme, mund themi fondacionin Pestaloci, Friedenskreis Halle, USAID-in, UNDP e kështu me radhë. Pra lirish mund themi se mbështetje më e madhe për të gjitha aktivitetet tona vjen nga fondacionet të jashme, dikun 5% e tërë buxhetit tonë në për disa aktivitete shpesh mbulohet nga institucionet të mbrenshme. Shpresoj në ardhmëri ky numër do të rritet, mirë po shpresoj kjo do të bëhet edhe shpresoj se bartësit e institucioneve, kryetarët e komunave, bartës të këshilltarët do të vetëdijsohen dhe do të shohin se mendoj me këtë mund bëhen ndryshime të rëndësishme në shoqëritë tonë. A ka gara në qendrën tuaj, do të agarojnë mes vete studentët në nxënësit? Mendoj se ka, mirë po në aspekt pozitiv. Po, pra, sigurisht. Po, në aspekt pozitiv edhe ato me ide, pasi mendoj mund të përmendi një rast në këmbimin e ardhshëm që e kemi tani në janar në Fondacionin Pestalozzi në Trogen të Zvicrës, për mund të themi për 24 vendet cilat ne si organizat kemi mundësi të i marim 24 në nxënës, kemi mbi 50 aplikime të ndryshme, mirë po këtu prapë si organizat kemi kriteriume ku se cili fëmi dhe të ketë mundësi të kalon një farë mënyre, një farë interviste, do t'i shprehë mendimet e veta, do t'i jepë letër motivimi dhe ata të cilët do të mendoj do t'jenë më të sukseshëm se në prezentimin e tyre, si dhe prezentimin e ideve pasi si organizat, nuk duham vetëm të vëjmë aktivitetet të cilet në basë nuk kanë në një efekt, pra qëto herë punojmë me ata fëmije dhe pasit të kthejnë prej aktiviteteve, mendoj ata do të zgjidhen. Qëto herë mundojme të mendoj të promovojmë frymë demokratike, pra mundësi për të gjithë, pra nëse nuk kanë mundësi tani të kyqen, organizata është e hapur qëto herë, edhe shpesh aktivitetet janë vetëse tradicionale, pra nëse një herë nuk mundet, ka mundësi edhe herave tjera, pra nuk duhem diçka që çdo individ më një herë të mendoj të ketë situatë negative. Sa keni bashkëpunim do të thotë me komunat në përgjithësi në vend, me qenë se qendra juaj është e përhapur në pothuajse shumë vende të Maqedonisë, sa është bashkëpunimi mes juve dhe ata? Prej fillimit ne jemi, mendoj, kemi pat bashkëpunim, pra edhe çdo herë mundohemi të jemi si një farë mënyre jo vetëm kritikues të pushtetit, por edhe ndonjëherë edhe tregues se si duhet bëhet më mirë. Pra nuk jemi prej atyre se vetëm kritikojmë edhe qëndrojmë anash, por shpesh
Pra bashkëpunojmë mirë, po me këtë edhe jemi shumë të përkushtuar që të fillojmë të ndryshojmë mënyrën e të veprimit të tyre. Pra përmes përmenda strategjitë e ndryshme, pra këto imponohen dhe komuna më vonë i merr si pjesë të tyre. Pra mund të themi ndryshon, mirë po edhe mund të themi këtu jemi kemi vullnet dhe shpesh mundohemi që të mos dorëzohemi, pasi nëse dorëzohemi edhe atëherë edhe ne do të humbim. Pra kemi një farë balansi, pra ekuilibri, se si me çdo komunë mund të veprojmë shpesh, por mund përdorim edhe partnerët tanë të huaj për, mund të themi për lobim të, në për komunat të ndryshme, për veprim në nivel kombëtar, përdorim qendrim, mendoj pjesëmarrjen tonë e cila është në nivel, mendoj në për rrjetet e ndryshme kombëtare. Përveç qendrës suaj, e cila i përmban gjitha këto aktivitete dhe gjitha këto përparësi, a besoni që ka qendra të tilla në përgjithësi në Maqedoni të cilat marrin ose kanë aktivitetet në ngjashme si e juaja dhe sa në të vërtetë duhet të kihet kështu lloj aktiviteti në përgjithësi? Mendoj se ka, mirë, po numri është mund të themi i vogël i disa qendrave. Shpesh mendoj për këto 10 vite kemi pas rastin të mendoj të jemi prezent dëshmitar të hapjes e qendrave të ndryshme, mirë po si rezultati mos përfshirjes e tyre në përrjete, apo si rezultati mos përfshirjes e të gjitha, mund të themi, kompësive, apo qartësimit të vlerave të tyre, ata për 2-3 vite zhduken. Mendoj se çdo shoqëri pra duhet të ketë kësisoj organizata, pasi ne veprojmë dhe bashkëpunojmë edhe me organizata të mendoj të shteteve të bashkimit evropian, dhe për një vullnetar i cili vjen nga Gjermania, i cili vepron një vit në organizatën tonë, është e palogjikshme të shoh të rinj tanë të cilët nuk janë të interesuar të kyçen në një organizatë këtu tek ne. Pra kur ata shohin se një i ri gjerman vjen punon në organizatë, kontribon për rajonin tonë, edhe fillojnë të logjikojnë se çfarë duhet bëjmë ne. Pra në shtetet e bashkimit evropian, kusht për pranim në për universitete, pra kusht si përparësi për çdo të ri, për pjesëmarrje apo për aplikim në pozita të ndryshme në punë apo në universitet, është pjesëmarrje e tyre në për organizata joqeveritare. Ky trend ka filluar të ndryshojë edhe tek ne, pra tani secili punëdhënës nuk e merr vetëm parasysh një diplomë të cilën e ka njëri, por e merr parasysh CV-në e tij, pra kyçjen e tij në për organizata, çfarë ka bërë ai për veten dhe për shoqërinë, dhe në bazë kësaj ai ka edhe privilegje të ndryshme në shoqëri. Sigurisht. Zot Metin, çka synon do të thotë organizata qendra për edukim dhe zhvillim? Pra organizata veten e vet pas disa viteve apo pas 10 viteve të ardhme e shef si një institucion, mund të themi pavarur, e cila investon të këtrit, promovimin e vlerave të këtrive, dhe se ndryshimet në shoqëri nuk bëhen vetëm përmes institucionave formale, por edhe përmes aktivizmit qytetar. Pra një shoqëri nuk mund të ecë përpara nëse nuk ka kyçe të rinjve, të gjithë palëve, ne punojmë pikërisht me të rinjt, prandaj për të bërë diçka për të rinjt duhet të kyçen ata, të japin mendimin e tyre dhe mendoj mund të ecet lirisht më mirë përpara. Uroj që të kemi dhënë një mesazh për gjithë ata të rinj të cilët qëndrojnë në shtëpi dhe se duhet ata të merren do të thotë me arsime jo formale në përgjithësi që ta ngrisin vetdijen qytetare në përgjithësi. Unë falenderoj që ishe pjesë e emisionit tonë dhe shpresoj që do të takohemi edhe herave të ardhme kur ju do të keni ndonjëri si qendër. Faleminderit për ftesën dhe edhe një urime për emisionin. Unë besoj që t'ju këtë pëlqyer gjithçka që kemi shfaqur pranë ekraneve televizive deri në këto momente dhe unë ju falenderoj që qëndroni besnik çdo ditë punën nga hëna në të premte. Unë mendoj që ne arrim që t'ju sjellim produktivitet në shtëpitë juaja. Është do të thotë dita e fundit të kësaj jave me të cilën takuam ne, shpresoj që takohemi javën e ardhshme pikërisht në televizionin Shenja me emisionin 8 pa 5 deri javën e ardhshme, mirupafshim.